Fati Milika, grabanit shoti. Sa vjet? Sa vjeçari? I kom 76 vjet, edhe e lindun jam një Jablanit Gjakuves, e mirë në atë vakt, që i morë dhune 16 vjet, kem pas me kur me drapen, e kem pas me theknin, grunin, me drapen, i fshishim atëher me kuali, krejti, ato i kum pasu, ne kujem shku njënse. Edhe, mas 2 vjetë, mlejti djali, edhe të nëshri, a pe qashtu, që atë kohë, konë mirë, mirë, e kim pas dashni, tonë, e mirë. Ashti, 9 fëmimi ka falë zëti, kam 5 djeme, 4 qika. A po më drëngon të qëshi me shnet? Me shnet, deri, mirë, mirë, ja me bu me pracion një 2 herë, po, mirë, pej një herë pej gurve, një herë pej gjinje, po, tash jam mirë, kanalizat në kanë dalë mirë. Po, po, mirë, jam, heci, shkoj, anej, shkoj në kontrola, shkoj, e në atë vlozit, e mutrat, e anej, mirë, jam. 4 fëmijë kom jashtë, 3 kom këtu. A po më tregon pak mbajnë të pejës, apo vjen shpesh? Kush? Mbajnë pejës, a vjen shpesh? Po, dyrën sene vi, dyrën sene në baj vi me motre edhe me një shuqe, e kam që aty, e kam shuqe shpirtit, motrën edhe këta, e kam me ta vi, për dyrën sene, mirë kaloj, mirë krejt, mirë me shuqe, me krejta, në amduim, do në respektuim, që jam plok, ka i bët edhe djetë jam, po mirë ka dirë zëti, 5 djeme, 4 qika i kam, 1 qike, 3 djeme i kam jashtë, e këta këtu kësa i di kam, mirë, vine, shkujnë, morin, jashtë morin për gjithë vjetë. Për gjithë vjetë shkaj? Për gjithë vjetë shkaj. Që shkallon? Mirë, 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 ma mirë shka. Në cëllën qëta? Mirë, mirë, vishë ma mirë, ku ju kom linde, ku ju marë njëse. Mirë, ta në mpresin, mirë, krejt, ma mirë, nuk ka. Atë me bëllën? Si qika, kuptohet qika, për rejat edhe ma mirë. U shumë mirë, mdojnë e i du, ma mirë s'ka. Si, ma shumë si djallin, si kur rejet, si kur qiken, ma mirë nuk ka qysh. E kur përshkan atje në vend, cilin shtetë përshkan? Po, shkaj në Suedi, shkaj në Gjermoni, dy kam në Suedi. Apo të rijet atje kur përshkan? Valaj, mërzitna pak, po apet mirë, i kam më knjaja me knjashin e me tu. Apo delni, apo vizitan një vendin atje në Suedi? Po, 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 dy kam në Suedi, qike djallin kam në Gjermoni. Mirë, mirë, kaloj që ta shë kom vizën apet, po më lutin me shku, ta shë dejte kry banjen, atër e një unë avjen, atër ata për vitri, atjem nalin, vera ku të bond vin, një unë a i pret me të natë mirat, mirë i kam krejt, i shala, gjithë, kush kushojnë Kosove, kush të jashtë, mirë, zoti, dhe shneshën shnetin e mirë me pas, e ljumë të ri e dashni. Faleminderit, a vëmë dragon pak për jetën ma herët, që është këni kallu kur e konë fëmi? Që shë konë jeta? Ku jëmë konë fëmi, si atëhera konë koha, në ryshe që është tu, ljopë ma ishime, pulla, këto senet si hajshime në konë shpisë, se nuk bleshim që si senet, që kur tash pavlake, që si senet, to i hajshim taze, edhe kur si më shku të doktori, deri para 5-6 vjetë, kur si më shku të doktori, dhe që 6 vjetë, se mirë jena konë, mirë thminë, mirë kreti jena konë. Masa njena, ta shti gjithë ka ndodhin, ta shti kje generatë se ardhë, edhe tritë shumë janë të ankuë. Shumë janë të ankuë. Po që shtë kam moshe njëne, shumë mirë faliminderej, zëtit e tanëve. Pse po mënën që pa ankuë në tritë? Ushime ta shtë jutë mirë, a qa po mënën? Ja, ja, mirë, mirë, po dyshysh krejt në ryshe ta shti. Së është të kurat herë, atërë konë lizeti ma i mirë. E se kemi posë qaqë, po ta shtë në atë mirat janë, krejt me pulla i kemë, po shnetas po janë së për tri qaqë. Edhe, mirë, po kaloj, mirë, mirë, pleshnija në ka ardhë mirë, me tri kemë hek pak, punë shumë, fusha shumë, ta shtë në ardhë mirë, krejt me maqina, me qëruat kalamoqe me maqine, gruni bëm me maqina, ta në bëhen, në atë ku me kuale, me krejt i fshishim grunin, me drapen kërshim, me thmine që qim nërhije në lisa, me djep, e që shtu që, mirë shu që rëzut. A këni qenë familje ma dhe, sa motra e sa vlazën këni qenë? Motra në vlazën, qëtë motër e tre vlazën e njën e babaj kumë pasë, tre vlazën, dy më kanë dikë, ta shë dhe i vlazë, kam djemë vlatë, kam nipa, kam mesa, bëllë.
tana 4 qikat kanë djeme, kanë qika. 5 djeme kanë fëmi. O, mirë, mirë, ma mirë nuk ka qysh, ma mirë nuk ka qysh, shumë mirë, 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 mduajnë e më thirin e, me zëspresin hajde gjyshe, ma mirë nuk ka qysh, e me knoshne, qaj vëm net mu po mënë, se tonë, tonë më duajnë e më presin, tash po më thujnë kur po vjenë, ash po edhe pak, sot e kryi ligjën e do kontrola i kam, po mirë jam, analiza që të nga ndalë mirë, krejtjën knoshen për muë, edhe i shala knoqen ton, jo vish të mi, vish krejt Kosova knoqen, më rëzët, me shnet mire, me jet mirë. Da vëm të regon pak, a i kina i ne pa najmes që e dëm pak ma shumë? Kan, a, mes... Na, po, na i ne pa najmes që e dëm pak ma shumë, a krejt njejt? Valoj, njoj të duhe, a mo normal, kush, ma dë, kush dënë ma shumë, po krejt njoj të duhe, ma shumë jenë rritë të une, sa grima vishin, gjyshe, gjyshe, doj me arë, rishin ka një javë, ka dy, maraj krabza, ale maraj, edhe ku maru kredve, se ty njëherë masëshin që du të maru umet, e tash mos për modhin, kredve se në kondë vëgjër i ku maru e, edhe mduj dana, dana ka mesa një pa bëllë, i zoti shala tonë e jarun dhe gjithë kush i ka, kush si ka, ja falë zoti. Je me knosh në kush si ka, me ja falë zoti. Edhe kush, si ka, kush i ka, me jaru i zoti edhe për krejt. O më nërgën që sheni kur je bo gjyshe, që fa në djenë ju konë kur je bo gjyshe? O për jëmë konë i fort, atëherë i këshyshe, kur vishin me nejt, atëherë vishin ka një jave ka dy, të ashtë ju, jënë rritë thmija, të ashtë ka, jënë shku jashtë, ju konë shku jashtë, të ashtë jënë me vetë muë, të ashtë ma rollë në vinë, po kur vishin, knasht e jam koni, krejt ma, mirë, po tash jon vetë muë, dhe i kanë shku jashtë, me i qikave ju kanë shku djemte, qikat jashtë, jon mirë, vish me burrat vetë, e mas po kanë nje me ardhë, po mirë, jo me knasht, kur këm qef, më qujnë djemë, thëmë që më djali jemë, ju së shkoj me autobus, hale muj me ullëtua, që tash erdhe me botërmini për i ligje, dhe dyjat, me qëtë mutër, e ma mirë nuk ka, jo me knosh nësi, ta shë ardhë koha për tri e për pleq, edhe për pleq me bo se fo. Kim hek keq atë herë, ta shti mirë shë qërë jenë atë knesh për krejtë. I shala dhe krejtë të gjithë, Kosova edhe tonë. Ta shë po bo një se fo ju pleq, da? Ta shë ma mirë se në atë ko? Ja, ma mirë shumë, vish i shala shnetën, tonë, jo vish mu. Vish netën se ma mirë nuk ka, shka du, shka du, shto në të mirë ati gem, krejt me pulla, krejt. Po valoj tash neta ligët edhe trejeve edhe trive, për të poponujnë, pekin keqe, trejat që të sene që jënë bo, këtë dojnë mu majtë. Edhe po në ryshe tash të krejt i kem me pulla, krejt, po ka arë se foja dhe për neve, për ploka, ma mirë nuk ka. A po knasni tash po? Ha? A po knasne? Po, valoj, po knasem, që të ashtë unë të shkaj të djemë të dhlavë në pij, erdhe mi bo terminin me botër këtu, po shujmë, e pim kaj kafe të pusht, edhe nisim autobusi që tu, edhe shkojmë të djemë të dhlavë, e kom kunjotën, pretë mire, ma mire, ven dhlavë të kom kunjotat, një kunjotë e kom një vlarë në Prishtinë, edhe ajo kunjotën pretë mire, vlave, të në benja kom, vlavë më ka dekë që një vjetë, tjetërim ka dekë që 4 vjetë, po shkoj ka një herë, sa herë dy kom qefë, vish, a kom mundësi me hece me hypë në autobus, po mirë ka dirë zotit, falemi dirë zotit edhe krejt, mjekve dhe tonëve, si mirë jam, edhe krejt familja, mirë, shala tonë, gjithë Kosova, edhe kush i kanë djemë e qika e krejt, zotit i rujtë edhe shnetin e mirë me pas i ljudhna, edhe shala mirë për tonë. A po më të regojmë pak, a ke pas mundësi me shku në shkollë? Qysh? A ke pas mundësi me shku në shkollë? Valla, ju më shku deri në 7-ën klasë, ma ju. Pse? Në atë kohë, në rrishë a konë, s'kemi pas rruga në atë kohë. S'kemi pas. Me të mërshë me gjonë, me sene, me tuke. Edhe lërgë ku në shkolla, i kem pas një katon lërgë me shkuna, dhe për malë me shkue. Vish me vla shkojshë edhe me qikat migjës, edhe me krejtë. E kem pas lërgë, burë, shrije, kjamete, në rrishë o kona të herë, tash sa dush, tash të natë mirët e ki, pletë armoni në sene, pletë subë në sene, krejt, tash në rrishë, tash pare shëqyrë, po punojnë djemët, po punojnë qikat, ma mirë nuk ka, isha la më rëzët vishë në jetën, edhe të të mive dhe krejt të tonëve. E që shke ka lutë gjatë që aty në 7 vite që e shku në shkollë, sa u ka në zërë, sa u ka në probleme shku? Mirë, burë, shri, shkojshim. Shkojshim me shoqe, kom pas me vlajëm, shku vlajëm një vogël, edhe me qitë mutër,
edhe me qikat migjet edhe me krejt katunit, mirë, mirë, po largë kem pas shkullin, nu lëshim me shpirte, besa nërysha kon koha atëhere, nuk kemi pas atëhere, ta shtën atë mirat e zotit, dy herë në vetë vinë një ligje, e se shtrejt bëllë, po shka më bo, mi qoj djemte, më vikut vinë më lajne, e kem dhe rrugë, falimin dhe rajtanve, kështetit, se dhe ja ka qitë plaka për të rruga, edhe për në një mujnë djemë, se për në qëllë me qitë rrugës kështë mujtë. Po, zot i rujt, i shala më rëzot, të tonëve, tonë jenë të njënave, krejt, po, shumë mirë. A po të bënë hajrë bëja? Po, valaj, po, ruma, aty në rumen që i dhamë të ishnat, mirë më bëjnë, dyherë në sen e vi, shkaj. Në mars, tash si vjetë këmë pas një farë paracioni, po, së mujta me shku në mars, tash të nëndurë. Tash në nëndurë? Po, tash nëndurë, koftë kismet, po. Sa ditë këni me nejtash? Vetë ditë. Nashta një javë, nashti qështë të shuhim të ashti? Qështë ju rrihet? Mirë, shumë mirë, mirë, shumë mirë, mirë, me krejt, me shoqe, që i mire, me krejte. A ty ku shkojmë hotel, hajmë buke, shkojmë hotel, pim kafe. Pa, pa, na i qujnë djemë pare, të qika, shkujnë, a knjoqeme. Ja, pa, kur gjonë zboj, reja krejt i banë. Qështë po galen tash, Mireja, po më tregëm pak, Mireja, qështë galen? Valoj mirë, valoj mirë. Vishë e bojnë bukën, vishë këtë më thirin bukën e të na qaj pim bashke, kafe pim bashke, shkojmë bashkë, dalim të shoqet, i kom katun në dëmesa, shkojmë të ajo, e kom rrenë që aty, a dhe ajo të ajo shkoj të dyherën dite, djerin e mave, e kom kunjotën aty, jetën në Amerikë për këtë vjenë, të ajo, të kjo, të krejt mirë, të mutra shkoj, mirë, mirë, krejt kalej mirë, ma mirë nuk ka qysh. Apo me nën tash këto të reja që s'pi respektojnë shumë vjerat, qëfar menimi i ki për to? Qysh? Këto të reja tash nuk pidojnë shumë vjerat. Ja, i dojnë, ja, ja, të mijat, po. Ja, të mijat, ja, të mijat në dojnë, ja. Ja, ja, një akon pej Duboviki, një akon pej Kaçaniki, një akon pej Përzëreni, një akon pej Poteqi. Me krejt knoqesh? Pa, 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 krejt mirë. Një akon tratishës jo me mu. Shumë e mirë, shumë e mirë, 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 mpretë, mirë, në në flejte, në natën e mirë, me ja, ja, po, ku t'jëm pa që, vjenim këshyre, ma mirë nuk ka. I ke pritë edhe të mirë në ashtë ta? O, që është të kom pritë, kom, kom nej, kur jë një ardhë, jë më gëzue. Je gëzu shumë? Po, dy i kom marë për i ditë. Dy për një ditë? Po, dy në usë i kom marë. Jë më gëzue, Allah, i kom re defë gjithë ditën, pa i morë heq, resha defin. Mirë, mirë. A ke bo dorë shumë të madhe kur i ke marrë që ato dyja? Mirë. Dytë për një ditë, a ke bo dorë shumë të madhe? Po, valahin, hotel shalë kem bo. Po, valahi, dy, kem bo dasë men, si për marak zoti dy ku marrë për një ditë. Edhe mirë shumë, edhe që për tjerat kem bo dasën, po, ju në shpetu në ere, po, të në shri kem bo në hotel, ma mirë, jo me kënjoshin me tanat. A më ndregën tash pak te kur jë martu, a më ndregën qysh jë martu, a e ke gjithë veta me mëset? Ja, ja, me mëset, atëherë se shëshim burin, e i këshim pe burin, tash po shkojnë, bëllë mirë arkoa. Bërë, bërë, ku shë ka pa burin me sty, deje e atë ditë. Jo, valoj, kush, se kena pa. Jo, valoj, kush, baba nga ka dhonë, s'kem ditë, asë ku. Sa vjeti ke pasë kërë jo me kuali, me kerri nga shku, më lukët me qëlima. Jo, se kur tash se po shkojnë me vëzëqke. A po më dregëm pak, sa vjeti ke pasë kërë jo martu? 16 vjetë hale që këmë pas. 16 vjetë? Vëlloj, jo, hale 16 që në këmë të amon. Po është kusht vetke, hajde dhe me qëve. Hajde me shku njëse. Ka isha ku ma kanë gjitë bujën. Vëlloj. Që? A ke po kanë gjatë? Po, kanë gjatë shpi. Që kur të në erën, shpi. Me kuharë, me atër gjinja, zishin, mishin e krejtë. Jo, si më bënë, su kur tash në hotele, tash e dollë se foja zotit, me zmi zhytë shpijen, me bënë hotel, për marak zotit, bënë lazë me bënë hizmet heq, edhe kamajerat i pagujnë. Tash ma mirë. Po, që shëja, shumë ma mirë, për tash pushtuat jeta. Jo, ma i muqika jame, për ma mirë s'ka tash ti. A më tregëm pak, kështë këni ka qejza, ke maru? Ja? Qejza, ke maru, kur jo maru? Po, po, vëllaj, ke maru të njëherë vjershim qejzin. Gjempira, qaropa, tonëve shenja, tonëve. Zdisha cili ta, cili ma i trashme maru gjempira, cili ma i holë, pa i pa kur. I që i marë isha, ta mon. E qaropa, rrenë, rrenë, i vjershim qejzin. Krejt antorve të familjës? Po, vëllaj, një bëllë, sobe qejz. Marë, atëherë s'ka posë dhe struja mojnë atë vakt, me lomen, loma, të pidi shkon lomba. E me lomë, punë ishim gjithë njotën.
edhe valoi kem bon qara pa gjimpira, tjetër gjon ju, dhe ja stoki që nishim, edhe mirë bëll, shku me mirë bëll, që mi fali zotit min, tash mga qitë zotin selamet, ton, jo vish mu, te krejt popli, tash ma mirë shumë. Kusht kam su me maru qeza, po më tregëm? Njona jeme, vëlla më kanë qezi, njona jeme, kam su me maru gjimpira, njona më qera pa, njona krejt, edhe mirë, mirë, ne të ne heri vjershim qezin. Po tash po që kërkush, po shepi vyjnë, po... Jo, la po jesin qashtu, qika jeme, qika maru e, qashtu, qika dhe, 5 qika ka qika mo dhe, e 2 djem. Krejt qezin, ja ka bo me grepe, me krejt qashtu e kanë, krejt, 5 qika ka 2 djem. Kjo qika, 2 ka 2 djem e 2 qika. Kjo 3 ka 3 djem. Kjo 4 ka djale qikë, si në Gjermani. Djali, në Gjermani mi ka djali qik, ky djali, si të dy nusi që kene morë për herë, dhe ky se jo me mund, kje nusi, ja djali qik i ka. Djali madhi ka, dy qika një djali. Pas ke një pamesa, mashallah. Djali tjetër në sy e di, i ka dy djeme, dy qika. Tjetër në sy e di, vogli, i ka një djali, dy qika. Krej që shtu kanë. Inshallah, ton me jaru zoti, e janë me ymer, krejt Kosovës, krejt kush është, kush ka fëmi, kush ka, falja më rëzët, edhe kry. Apo më tregon pak, kur jë martu, qështë kam prit ata të burrit, në shvet burrit, qështë kam prit? Ha? Në fillem, qështë kam prit? Mirë, bëllë, bëllë, ja, kum pas vjerën e mirë, e kim pas ljope, kim pas, ja, kum pas vjerën e mirë, e vjerën zëtë një, mirë, kum kalu, u dofke një unë si jam u që heret, unë e re, po, shka me bo, do këmë qu, se mësa i kënë njona, njona 5 ura du të më qu, me dhe zjemin, me qitë në gjokin, me dhe zjemin, edhe me qitë kusin për me gatua, me dishka, duhet me heret, e me qitë kafe, në atë vaktu, që isha qësh më ka thonë njona, dhe isha marrë, me s'më qu qysh, e re, bëllë merë ke gjumë, po badi, hova, do këmë më qu, e me bo pun, edhe vira mësa i kësë e re, qështu, vish ka zëmë shka me bo. Në mogje, kur je hinë? Në mogje, dy vjetë më galion vjera, kom pas vjera në ri. Dy vjetë që më hinë mogje, mas dy vjetë e po. Pa, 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 mirë, kom kalu me vjera, ka pas mi shumë, edhe mirë bëllë, kom kalu me vjerin, me kësonin, në kunej ke vjeri, sonin, dhe ke hajde, hajde reja jam e ti e gotë, se ty njëherë nuk bëshin donga, s'ka pas maqina, e unë e me ajep me tvërkë. Ja jep shanoj ke sonën. Hef, dhe këti je ma gotë, krejt mullar, mullar, im në ishin sonën, unë ja jep shanoj, im kone furt, o ta është mu, ta është më ljo, ta është ljo, po ka dirë zotë, ja petë mirë. Mirë, ja, mirë, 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 ma se janë, na edhe ma, krejt ka lëzëva. Faleminderit shumë që e bunë në intervjiz bashku me muë, faleminderit shumë që e tregove e jetën të anë. Faleminderit edhe për tje, ishala mirë në ime edhe për ty edhe për ta edhe për krejt. Ishala mirë gjithmonë në ime, ishala për pjekje ma.